Unë kam theksuar edhe ma herët e ritheksoj edhe sot, se unë punoj që në kodrët e përmbyllje se dialogut Kosovë-Serbitë kemi një marveshje gjithë përshirëse, që të nënkuptën zgjidhjen përfundimtar të qështjes të zhdukurve, të refugjatëve, të edukimit, të shëndetësisë, të trashëgimisë kulturore serbe, artefaktet arkeologjike, që ka mundësi zhvillimit ekonomik, dhe që në fund benefiti për Kosovën do jetë njohja nga Serbia, si shteti pavarë dhe sovran, antarësimi i Kosovës në organizatën e Kombeve të Bashkuara, njohja edhe prej 5 vendeve të Bashkimit Evropian dhe hapet mundësia për antarësim në NATO dhe Bashkim Evropian. Por ajo që mund të them përsërisht se marrëveshja do të arrihet në mes dy vendeve sovrane me njohje reciproke. Marrëveshja në fund do të ratifikohet nga parlamenti apo përmes një referendumi, kështu që gjithçka do jetë e hapur dhe informuese botërisht, do thot, edhe shumë transparente për qytetarët e vendit, sepse askush nuk do të mund të vendosë i vetëm, por vendimtare apo përfundimtare i mbetet parlamentit të Republikës së Kosovës. Serbia është e përfshirë në dialog, ka shprehur vullnetin për diskutuar edhe mundësinë e njohjes së pavarësisë së Kosovës, prandaj për ne nuk do të kishte fare kuptim ky proces, por në të njëjtën kohë edhe Rusia ka dërguar mesazhin se nëse palët merren vesh, ne do ta mbështesim, gjë të cilën ma ka konfirmuar edhe mua personalisht presidenti Putin, por edhe përmes Zelenskit të Kremlinit. Tjetër, ata që flasin për kutinë e Pandores, kutia e Pandores është e hapur në Ballkanin Perëndimor, unë mendoj se si një marrëveshje pasore e mbyll kutinë e Pandores.